Arsyeja të cilët punojnë si sot janë në protesta këtu, është shqetësimi i tyre që e kanë, më tepër është aspekti shqetësim social që kanë, se bëhet fjalë për një vazhdueshmëri të një rafinerie, një subjekti ose të themi një industri e cila është pjesa kyçe e ekzistencës së zonës Mallakasrës. Bëhet fjalë për dikun 1000 familje, të cilat mbaren nga puna dhe vazhdueshmëria e kësaj rafinerie. Pse keni ardhur deri këtu? Ne kemi ardhur këtu vetëm për një arsye që është shumë e thjeshtë, është mungesa e naftës brute. Mungesa e naftës brute shqiptare për ta theksuar, duke pasur parasysh se kemi si pasuri dhënë nga Zoti dhe nuk arrim dot ta marrim, se është në duar të kompanive private të cilat e eksportojnë jashtë shtetit. A ka një zgjidhje për këtë situatë? Patjetër që po. Ne jemi duke shkuar në drejtim, punojësit janë mbledhur të gjithë. Puna, vazhdueshmëria e punës ka vetëm një zgjedhje. Zgjedhja është 50.000 tonshi. Nër 50.000 ton janë kushtet optimale, të cilat do të ekzistonte rafineria. Po flasim për minimale. Ne ka që 13 muaj, mund konsiderohet që nga gushti vitit të kaluar, deri sot, që maksimumin e livrimit nga bankës po petroleum e kemi pasë të dikun deri të 30.000 ton. Ka qenë maksimalja. Që fëse marim një mesatare që ka pas muaj që s'na kanë livruar fare, i bie që ne kemi 100 edhe me 900 tonë. Gjithë kjo është rezultat që kompania jonë, Bylis dhe Toske Energy Bashk, kanë kontribuar nga fondet e kompanisë për të mbajtur një jetë kompaninë, industrinë dhe jetën e çdo punojësi deri sot. Ka pretendime që ju nuk keni aftësi paguese për vlerësimin e nevojshme të naftës për vari futur pastaj në punë? Për atë përgjigjet mund t'i merrni te autoriteti i konkurrencës. Do të thonë ne kemi bërë detyrën tonë si kompani. Rastin që a kemi, as kemi mundësi për ta blerë, e kemi quar deri te organet kompetente, cilat janë autoriteti konkurrencës dhe nuk njohim diçka më lart se ajo. Jashtë asaj, është edhe gjykata civile e cila e ka provuar. Tani ne si kompani kemi bërë detyrën tonë, kemi dëshmuar para shtetit, kombit, punonjësve, kolegëve, para çdo organi shtetror, para Ministrisë Financave, doganave, para gjithve se ne kemi fondet. Janë rreth 700. Këntohën të cilët nuk kanë punuar kishë 5 ditësh në uzim të ujë. 860. 860. Atëre, në thonë që bankës ishë kërësori, në thonë që shkaku kërësori ishë bankës. Në të shpeguat në rëndësishme. I vetëmi shkak që sot ne anonsojmë, në me thonë, me një fjallë është e rëndë për ta thëmë, po kemi ngritur një copë flamurit bardhë si dorëzim, është ajo që ne nuk funksionojmë dot në 50.000 tonë furnizim nga bankërsi. Duke njofur mirë situatën e ish KPFM-s, sepse kam punuar dikur para 90 vitës. Po. Historikisht, çdo vit bëshën remont, dhe punojësit në baheshin në punë, nuk flakeshin në rrugë. Pse ndodhë kjo pikrisht tani që nuk ka naftë, punëtorë dalin nga punë. As mund të kryin dhe, diçka tjetër, të mërën bajnë rezervuar, njëtët teknologjike. Pa tjetër. As i punojës nuk është flakur, që një muaj ne nuk furnizojme me naftë bruto. Në qofë se tani kam nevojë të jap detaje, është domethën shumë thellë dhe do t'ju marr shumë kohë, por ne ka që 2 muaj që nuk jemi të furnizuar si duhet, 1 muaj po presim mu për atë gjë, për të filluar dhe përfunduar remontin që kemi filluar ne, po i gjithë ky është bazuar në një kontrat e cila do të na jetë diçka konkrete, jo një iluzion. Nuk punojmë me iluzione. Nuk do të punojmë të bëjmë remont për çfarë? Për ta ngopur me ujë. Neve na duhet naftë brute. Ku do të kthehen punojësit në punë? Në momentin që të firmozet kontrata, e cila, ju thash edhe njëherë, është e pa mundur
e vetëm një shpresë sot, që duhet ta them se është zëri punojësve, ja e përfaqësoj unë këtë moment, është që të bëhet një ligj i ri, i cili tjetë fat për punojësit, të ndrohet ligji shqiptar për naftën brute, nafta brute të bazohet në ligjin e gjithë botës, çdo vend në botë që prodhohet, që del naftë brute, ligjin primar e ka ta furnizoj vendin e vetë. Tek neve nuk është ajo. Vali? Bankës e të një thakë që nuk në një të funizuar në përse më të bankë. Kënë gjithë kompani tjetër? Po, kemi gjithë kompani tjera, kemi bërë tentativa tona, e kemi sjellë deri në Durrës, nuk ka pas kalkulime, kalkulimet janë edhe më të këqija se mbyllje, do me thonë kemi pas humbje maramense, kështu që ne si kompani, me fakte, me kalkulime, me inspekcione, me gjitha normat e një kompanie normale, e kemi kalu testin deri sot dhe kemi dëshmu që jemi taf për menaxhim, po na duhet gjëra bazë, na duhet lënda e parë e cila është nafta bruto. Dizajni i rafinerisë është vetëm për naftën bruto të bankersit, patjetërisht. Sepse kemi një problem thelbësor, ne duam të furnizohemi me naftë bruto, ne duam të punojmë me kapacitet të plotë. Nafta bruto normalisht ne duhet të furnizohemi rregullisht. Ne duam 50.000 tonë që të punojmë me kapacitet të plot, sepse sasia e pamjaftueshme e naftës bruto sjell edhe gjëra të tjera nga pas, sepse kostua vetëm më e lartë e prodhimit. Dhe normalisht ne duam një naftë cilësore që të përpunohet nga uzina jonë me përqindje të ulët uji dhe që ne të vazhdojmë punën, sepse ne për këtë jemi mbledhur sot. Thjesht duam të punojmë, sepse kjo është një pasuri kombëtare dhe ne duam që nafta bruto të përpunohet këtu, në uzinën tonë. Këtu dalin produkte shumë cilësore, pse duhet të punojmë neve dhe nafta të eksportohet jashtë shtetit. Pra, 50 tonë që juve keni kontratë rregull me bankën e Lukë, Jo, ne nuk e duam me sasi të ullët, sepse normalisht uzina do punoj me kapacitet të ullët dhe kostua e lartë e prodhimit nuk mjafton që neve të marim roga të punojmë regullisht. Ndërkohë që në qoftë se ne do punoj me kapacitet të plot, ne nxjerrim produkte shumë cilësore në treg. Dhe normalisht, kjo është në përfitim të gjithë qytetarve, jo vetëm të Ballshit, të Fierit, po të gjithë Republikës së Shqipërisë. Sepse ndërkohë, gazoj yli që prodhojmë neve mund të furnizojë gjithë Shqipërinë. Ndërkohë që neve vuajmë për naftë bruto, kur Shqipëria është komplet me naftë, nafta eksportohet jashtë shtetit dhe ne nuk kemi mundësi që të punojmë. Ne këtë duam, që në më kryesore të përpunojmë naftën bruto dhe të punojmë rregullisht. Atëherë ato kushte që juve nuk punoni me këtë kapacitet që jep. Kostua është e lartë dhe firma del. Atëherë çfarë do bëni? Çfarë kërkojnë tani? Ne kërkojmë që nafta bruto të vi këtu, të furnizohemi rregullisht dhe në sasinë e caktuar që neve të punojmë me kapacitet të plotë. Po, ne i bëjmë thirrje shtetit që komplet nafta bruto të përpunohet këtu, mos të ikë jashtë shtetit, të eksportohet, kur fare mirë mund të përpunohet këtu dhe produktet të dalin në treg dhe ne të furnizojmë gjithë Shqipërinë, jo më Ballshin, Fierin edhe rrethinat për rreth. Neve nuk në reverdis që nafta jonë t'ikë jashtë. Ku shkon kjo nafta? Po ikë në jashtë shtetit, atë shi më vjen keq. Të plotësoj nevojët e brendshme, të prica letik i jashtë, kaq ka mund. Të prica letik i jashtë. Në qose ky pronar jonë nuk e vlen dot naftën, është pun tjetër dhe ta zgjidhi shteti. Po qose e vlen, s'ka pse ikën jashtë. Faleminderit. Po, kaq. Ne kemi punuar në kapacitetet minimale. Kemi punuar me që përpunojmë vet. Nuk na është dhënë lëndë e parë, kemi përpunuar solarin që futet në repar. Domethënë, mungon lëndë e parë, ne gjithmonë përpunojmë atë që e riciklojmë. Bëjmë riciklimin e solarit. Sepse s'ka lëndë të parë. Kushe s'ka lëndë të parë? S'ka lëndë të parë se mungon lëndë e parë nafta. Kushe të uzinë? Firma këtu na thotë që mbani vetëm uzinën në punë me nën produktet e naftës. Të ngrini problemin tonë me të cilin le. Aktualisht, kompania jonë për shkak të mos furnizimit me lëndë të parë nga kompania bankers, edhe nga Alpetroli, me sasinë e nevojshme, kaloi një krizë të tillë sa arritëm ndalemi. Kompania i ka të tëra parametrat
mundësit dhe asetet për të trajtuar atë kërkes që ka parashtruar në instancat më të larta 50.000 ton naftë brut. Duke u furnizuar 50.000 ton naftë brut nga kompania Bankers dhe nga El Petroli, kompania jon arrin që të plotësoj të tëra detyrimet, të tëra problemet edhe... Keni pretendime të tjera kundrejt kompanisë për furnizimin e naftë brut? Pretendimet e tjera janë që shteti duhet të ndërhyj në parlament që të ndryshoj ligjin që nafta brut që del nga nëntoka shqiptare të jetë pjesë e trajtimit të uzinës së përpunimit thellë të naftës në Ballësh, uzinës së përpunimit të naftës në Fier dhe uzinës së përpunimit të naftës në Elbasan. Janë tre uzina të cilat janë në gjendje që të trajtojnë në shkallë republike trajtim nxjerrja në 24 orë nuk i kalon më shumë se 4000 ton. Domethënë, duke furnizuar këto, normalisht me këto kërkesa që ne po paraqesim, nuk ngelet asnjë gram naftë për të bjer jashtë. Parlamenti duhet të ndryshojë ligjin që nafta brut të trajtohet Shqipëri. Vim të kësaj që ngërdi Ajedi, kjo uzina jon i ka plotësuar gjitha parametrat e nën produkteve të saj, për shembull po të marrim gazoilin, ka dalë dhe me 5 ppm, që është i standardit evropian. Firma ka bërë disa investime, pavarësisht se ka dhe probleme tjera, se teknologjia është pa fund. Qeveria në raf partë të shikoj këtë problem që tha Ajedi, që të bjeri 50.000 tonë në muaj, që ne të vazhdojmë punën. Kjo 50.000 tonë nuk është vetëm e këtyre 1.000 punëtorëve, po kjo është pjesë e gjithë republikës. Pse është pjesë e gjithë republikës? Derisa lënda e parë është nga nëntoka shqiptare, çfarë kuptimi ka që kjo tregtohet jashtë shtetit? Në qoftë se vendburimet kanë mbi këtë kapacitet, qeveria letashes. Po për mendimin ton, automatikisht duhet ta ratifikoj ligjin, ta rishikoj që nafta brut të përpunohet në këto tre uzina, Ballshi, Fieri dhe Elbasani. Nën produktet të gjithë kohën kanë dalë brenda standardeve që kërkon Bashkimi Evropian. Faleminderit dhe juve të mediave që